vërtetë e pavërtetë vjen rubrika e radhës në vjen periudhe e kuptojmë bashkë se çfarë ka ndodhur këtë ditë me artistët tanë. Unë nuk e di, e mësojmë bashkë. Shkurt e gashi në pritje të ëmbël, e vërtet. Së fundmi u përfol mbi një shtatzani të mundshme të këngëtarës Shkurt e gashi, dyshimet nesër një javë më parë kur u pyet mbi këtë pjesë nga ne në një intervistë të shkurtër. Po, kështë me shumë shpejt, malin s'këna me lonë vetë, një motërës një vla po. Alberti Urti, miri s'jallë shumë po mdo këtë punëtor, kështu punës nuk i pritoni heqë veç kur t'godet, a? Punëtori madhe. Prapa busqeshjes së letë që e trahtoi duke se fshihej ky zhvillim. Ne kemi arritur të mësojmë se Shkurta është rreth 4 muaj që shtatzën. Ajo dhe Alberti do të veprojnë paka shumë si herën e parë, duke zgjedhur që të mos i japin këtij zhvillimi jehon shumë të madhe publike. Pasi të përfundojnë datat e shumta të fundvitit, vjen pushimi e me gjas edhe konfirmimi për rritjen e familjes, duke i bërë malit një vëlla ose motër. Shumë urime. Kresha dhe Geti në duet? Po po, e vërtet. Javën e kaluar i njoftuam mbi një takim të Kreshës dhe Getit. Dy reperët u bën bashkë për herë të parë pas një shkëmbimi rastësor në Alba Festival në fund të qershorit të këtij viti. E sigurisht se nga ky takim të dinin lajme të reja e mbi gjitha rezultate konkrete. Prive mund të konfirmoj tashmë se është arritur pajtueshmëria mes dy reperëve për një projekt të përbashkët. Ky zhvillim do të befasoj shumë këtë që mban në mend rivalitetet e dikurshme, por ja që ndodhi dhe shumë mirë që ndodhi. Kënga nuk do të vënoj shumë dhe si pas planeve aktuale, del pas vitit të ri. Kriz mes Gjensiljes dhe Besit, fatkesisht, e vërdet. Mediat online e Tiranë raportuan për një krizë mes Gjensiljes dhe Besit në martesën e tyre. Dyshja se pohuan e asmuhuan këtë gjë, por në këtë rast vlen shpreha, ku ka zë, s'është pa gjë. Ne u interesuam pak dhe kuptuam që kjo nuk është situatë bashere, por diçka që po zgjat prej disa muajsh. Burime pranë dyshës na kanë bërë të ditur se në këtë moment ende nuk mund të thuhet sigurt se bëhet fjalë për një ndarje definitive. Urojmë që të jetë një nga ato krizat të cilave u gjendet zgjidhja me qenë se as ata nuk mund të ikin, pavarësisht famës dhe imazhit, epizodeve të tila, sidomos në raporte ku qifti kanë shumë vite, rrugtim krah njëri tjetrit.